Në fshatin Fish të Lezhës, në vendin ku shqiptarët e Kosovës gjetën strehim 23 vite më parë gjatë kohës së luftës, të Indën, në ndirë të përvjetorit të pavarësisë u mbjellën fidane u krijuan një instalacion. Instalacioni i krijuar nga artisti Bib Froka ju quajt Streha dhe ka për qëllim krijimin e një simbolike që shërben si përkujtim i eksodit të shqiptarëve të Kosovës, ndërsa u bë i mundur fal biznesmenit Altin Prenga. Gjithë struktura është perceptu si interaktive, pra ti mundesh edhe mu strehu realisht, pavarësisht se thjesht titulli Streha, por ti mundesh edhe me u strehu, pra ka krijon idejën e një strehimi. Ky instalacion i vogël në fshatin Fisht synon me kujtu rëndësinë e lirisë edhe të historisë, por mos me fshi gjanat edhe gjurmë që kemi pas mrapat historisë tonë. Shqiptarët e Kosovës 99 kanë qenë hera parë që ne i na prezantu me ta, na ka njofë një prill shumë të varfër tonën dhe me shumë probleme që po të da nga i luftë civile, nuk ka kene kulajt, por ashtë pjesë e historisë që nuk do të harrohet kur. Ideja për të krijuar diçka në përkujtim të atij eksodi ishte e profesor Lind Shtjefni, i cili aso kohë si kurse edhe tani jep mësim në shkollën 9-vjeçare të zonës. Vlezrit tanë, shqiptarët Kosovës, na hapen zemret. Ne bitë. Ato bite e Nën Terezës, ne bite e Fishtes, te atë gjërsh Fishtes, Homerit Shqiptar i hapem dyrët e mikpritjes. Disa Shqiptar të Kosovës u këthyen pas 23 vitesh në këtë fshat, aty ku u strehuan në vitin 1999, duke përkujtuar momente të vështira nga jo ko. Të gjitha kujtimet të cilat i kem përjetu këtu, të cilat i kem jetu bashkë me populatën vendase, i kam të freskë ta sikur të këndodhë sot shpejtë. Kur ke mordh në regionin e Zadrimës, konkretisht në Fishtë dhe në Krajen, unë du me kujtu vetëm dy momente që ju thosh i kam shumë të freska dhe si haroj kur. Njoni prej atyne ishte që populata vendas e Zadrimës po thuj se veç sa kishtë dalë prej një luftës civile prej gjendjes Shqipëri që faridim të gjithë. Dhe ato pak të mira materiale që i kishin, në çdo moment e shfaqen nga dishmërinë t'i ndajnë me ne. Kjo është diçka që unë s'do të harroj kur. Titullin profesor për herë të parë në jetën time e kam marrë në këtë vend. E kemi menduar ringjalljen. Për arsye se në ton kemi qenë të vdekur. 23 vite vërtet sot kur po përjetojmë dy momente. Momentin e shpërnguljes dhe shpëtimit. Simbolika e kësaj tende shpëtoi jetën e të gjithë banorëve. Kur kemi arë Fisht, janë mbledhur të gjithë dëbuarit nga Kosova, pleq, fëmijë, sakatosur, kret. Mirë po fal mikpritjes që e ka bon Fisht, ky fshat, ku na ka siguru e ushqim, vesh mbathje, plus edhe na ka dhonë strehim. Streha tenton të mbetet një përkujtimore atij kampit të përkohshëm që u ngrit në pranverin e vitit 1999, pikërisht këtu, dhe ka për qëllim të krijojë një semiotik lidhëse mes kujtesës së tanishme dhe fakteve të pamohueshme të së kaluarës.